Kuvendi ka ndryshuar datën e seancës së radhës plenare të parashikuar për ditën e njëjtë, çka ka bërë që edhe opozita të ndryshojë agjendën për protestën e radhës. Konkretisht, Kuvendi do të mbajë seancën plenare ditën e mërkurë. Nisur nga ky ndryshim, edhe opozita ka zhvendosur protestën e radhës për të mërkurën përpara parlamentit. Kjo konfirmuan për Report Televizion nga burime brenda Partisë Demokratike. Në seancën plenare të së mërkurës, pritet që të betohen tre deputetë të opozitës së re, Korab Litja dhe Halil Jakimi nga Partia Demokratike, të cilët dorëzuan formularin e vetë deklarimit, dhe Ambra Borova nga LSI e Shkodrës, e cila mungoi në seancën e betimit të javës së kaluar, për shkak se ishte bërë nën pak ditë më parë. Ndërkohë, në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, është kërkuar zgjatja e fatit për Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore, po ashtu burime për Report Televizion kanë bërë të ditur se në mbledhje është vendosur që të largohet Blerina Gjylameti si bashkëkryetare e Reformës Zgjedhore dhe emërimi në vend të saj të ish-ministri Damian Gjiknuri. Aktualisht Gjiknuri mban detyrën e sekretarit për çështjet zgjedhore në Partinë Socialiste, posti i cili koordinon punën për reformën zgjedhore. Në mbledhjen e sotme të socialistëve u diskutua edhe thirrja e deputetëve të rinj të opozitës që të zënë vendet bosh të lëna nga ish-deputetët e Partisë Demokratike dhe LSI në këtë komision.